Fajin për defektet e shpeshta në grupin kryesor që furnizon Tetovën me ujë, kreu i komunës Kasami, ja hedh pushtetit të kaluar komunal. A i tha se projekti është realizuar në mënyrë katastrofale dhe pas një standart. Qështje në ujësjelë, si të ashtu si që am informuar nga dritori i ndërmarjes, ka të bëj me problemet në cilat njemi balafajtuar në gjitha projektet infrastrukturore, projektet të realizuara pa as një standart minimal. Pra, a i rjet i prurjeve të gypit të prurjeve të ujit është në më thonë projekt skandalos, në bastë të në më thonë para një muaj unë e mora informat nga ndërmarja komunale që janë dikun 8 pika kritike të lidhjeve që janë bërë të gypit dhe të cilat në çdo moment mund të plasin. Një ndër ato ne sanuam para një muaji që ishte veshmë problematike, por tjerat nuk ishim mundësi për shkak të kushteve atmosferike. Një ndër ato 8 pika kritike tani ka plasur, të punësuarit e ndërmarjes janë në teren, unë besoj që shumë shpejt në brenda 2-3 ditve ajo çështje do të rregullohet. Ekipet e ndërmarjes publike që prej 3 ditësh po punojnë në sanimin e defektit, por si pasojë ngricave të mëdha në malësi, ka bërë që realizimi i punës të vështirësohet. Tetova që prej 3 ditësh ka kufizime të ujit edhe atë nga ora 1 e mesnatës deri në orën 5 të mëngjesit, shkaku i rënjes së sasisë së ujit nga 300 në 160 litra për sekond. Megjithatë, edhe për kundër lëshimit të ujë gjatë ditës, në disa venda asja arrin furnizimi me ujë. Ndryshe në vendin e quajtur Leshnic në malësi të Sharit, nga ku furnizohet me ujë gjithë qyteti. Shpesh ndodh që të ketë probleme të këtilla, që e lën qytetin me ditë të tëra pa ujë për pije.